Portretet e 40 martirëve të kishës katolike kanë përshkruar rrugët e Shkodrës në procesionin organizuar në kuadër të 25 vjetorit të meshës së parë në Vareza Termaj. Dyzet martirët e kishës katolike që dhanë jetën për fe dhe lanë mjedisit e degës së brëndshme, ashtu si në kohën e diktaturës dhe morën rrugën drejt Varezave Termajt, në murin e të cilave regjimi mizori Enver Hoxhës i mori jetën për hapësve të fjalës së Zotit. Pjesë e kësaj ecje u bën besimtar të shumë, rregulltar dhe rregulltar të drejtuar nga im Zot Angelo Masafra dhe meshtarët. Jemi në Prag e ditës që ka shënuar fillimi i lirisë fetare në vendin ton. E ne jemi krenar që ki fillim koincidoi me meshe shente, këtu krentuar nga Donsuni Obani, e diko shtjetiste, prapa koronave në pritje që në të kishtë ndoshtë të së vënsuar. Kanë kaluar plot 25 vite nga dita kur Dom Simon Jubani dha meshën e parë pas viteve të erta të diktaturës dhe i riktheu Shqipërisë një të drejtë të mohuar nga ateistët.